Prokurori I Përgjithshëm Olsian Çela ka qenë ditën e sotme në Durrës, nga ku ka deklaruar se në fokus të punës së prokurorive të rrethave do të jetë hetimi I krimeve zgjedhore. Kemi nevojë që përmes këtyre hetimeve të jemi të besueshëm për qytetarët, u shpreh krye prokurori. Atëherë, takimi sotëm është pjesë e një serie takimesh që do të zhvillohen në disa nga prokuritë e rrethave gjyqësorë, ku në fokus do të jetë situata me hetimin e krimeve në fushën e zgjedhjeve. Ndërkohë që do trajtohen edhe disa tema të rëndësishme që lidhen sidomos me çështjet e pastrimit të parave apo me zbatimin e ligjit antimafia. Ashtu siç edhe ju keni qenë në korrent të disa zhvillimeve, qendrimeve që kanë mbajtur prokurori I Përgjithshëm në lidhje me hetimin e krimeve zgjedhore, është kërkuar vazhdimisht nga prokuroritë e rrethave gjyqësore që të kryejnë hetime të shpejta, të plota, cilësore dhe të kemi rezultate sa më të shpejta. Në drejtim të këtyre proceseve dhe e rëndësishme është që hetimet të shoqërohen gjithashtu me një proces transparence, në mënyrë që publiku të jetë I qartë dhe le të themi të ketë informacionin e plotë mbi atë se çfarë ka bërë prokuroria. Kemi nevojë që përmes këtyre hetimeve ne të jemi të besueshëm për qytetarët, për nivelin tonë profesionalizmit dhe për integritetin e prokurorëve dhe të prokurorisë. Çështja e zgjedhjeve është një çështje që prek pothuaj disa shumë prokurori të rrethëve gjyqësore, por janë çështje të cilat kanë një impakt mbi gjithë vendin, mbi ngjarje të caktuara, mbi çështje të caktuara që lidhen me Shqipërinë. Ndaj rezultati I çdo hetimi, rezultati I çdo procedimi është I rëndësishëm. Rëndësi ka që hetimet të jenë të plota, të jenë gjithëpërfshirëse, të kryejnë në kohën e duhur dhe rezultatet I përcjellen publikut për të siguruar transparencën dhe për cilën besoj se ka shumë nevojë. Ne jemi drejtuar disa herë prokurive të rrethëve gjyqësore brenda asaj që mund të bëjë prokurori I Përgjithshëm, ku është ofruar atyre gjithë mbështetja dhe u shkërkuar angazhimi të gjitha kapaciteteve njerëzore që kanë për të kryer hetimin e plotë profesional të gjitha ngjarjeve që lidhen me çështjet e zgjedhjeve. Atëherë, ne në procesin ligjvënës, Prokurori I Përgjithshëm nuk I propozon parlamentit për të qenë të qartë. Ajo hynë në serinë objektivave që ne kemi për përmirësimin e licitacionit. Është një propozim për të përmirësuar licitacionin për të bërë atë më efikas. Nuk është rruga e vetme, është çështje e cila vlen të diskutohet dhe për të gjetur, le të themi, zgjedhje më të përshtatshme në kuadër dhe të natyrës problemeve që hasë vendin. Atëherë, le të themi që ato janë proces dhe do të jetë përfundimi tyre që do të tregoj nëse janë respektuar ose jo kërkesat që prokurori I Përgjithshëm u ka bërë prokurive të rrethëve gjyqësore. Ajo që ne synojmë është nxitja e prokurorive, qëllimi është që ato të vazhdojnë të kenë në fokus, në prioritet, hetimin e tyre në kohë sa më të shpejt, dhe primare mbetet besueshmëria. Ju duhet besoni që prokuroria po bën maksimumin e vetë në këtë drejtim. Kjo është thelbësore. Po tani po jemi për krimet zgjedhore, do të diskutojmë për të gjithë kriminalitetin, është çike vështirë ta trajtojmë sot gjitha tema. Unë mendoj që ka nevojë prokuroria mos të humbi fokusin mbi asnjë çështje të rëndësishme. Ka nevojë që prokurorët të kryejnë plotësisht detyrat e tyre dhe të jenë, le të themi, në pararoj të gjitha zhvillimeve, të jenë proaktiv. Dhe kjo ka të bëjë me çdo formë të kriminalitetit, aq më tepër ato që lidhen me format krimit të organizuar, ndaj mbetet prioritet I prokurorisë, I prokurive të rrethëve gjyqësore të ruajnë të jenë koherente në aktivitetin e tyre dhe të kenë një bashkëpunim dhe koordinim të aktivitetit me prokurinë e posaçme, qoftë për krimin organizuar, qoftë për pastrimin e produkteve, veprës penale apo çështjet e trafiqit.